Mirë se vini në kanalin ton, gatim, art dhe shie. Për shëndetja, të të bëjë sot spinach me vez dhe djath të bardh. Për këtë të të më nevojitën djath i bardh, disa thërmje djath të bardh, si pas dëshirës, 1 kg spinach, 2 kokra vez, një lug e gjelës, për një lug e gjelës majdanos, Unë i kam të thatë, për nëse i kini të njom, është akoma dhe më mirë, atyre vazhdojmë duke hedhur spinaci në të ngjere, të cilën më përpari kimi hedhur vaj liri, do të shtojmë koperin dhe majdenozin, gjithashtu do të shtojmë kripën, ju shumë krypë, sepse do të shtojmë edhe djathën e bardhë, e cili përmban krypë, shtojmë pa, pak krypë, do t'i mbuloj me, me ka dhe do t'i lëm diri sa spinaci të ullë vëllimin. I shtojmë tani djathin, është pikrish momenti pra kur spinaci është pëthuese në përfundim, dhe në 5 minut që në fundi do t'i shtojmë dhe dy kokra vezë, u po gatuj për dy persona, nëse e në më shumë, mund të ishtoni më shumë vezë, shtujnë pak rigon dhe pak krip të këtë vezët. E mbuloj me kapak dhe lëmë dirë sa vezët të mpikset. Ky është edhe përfundimi, është një vakt i shishëm dhe shumë i thjeshtë për të përgatitur. Faleminderit që ndruat me mua, kalofshi bukur në vazhdim.